Të nderuar miq Radio Sngjallja, jemi këtu në ambientin e manastirit të Hirshëm të Shën Vlaçit këtu në Durrës. Jemi me klerikun që shërben në kishën e Shën Nikollës në Vanaj, në Mitropolinë e Fierit, me At Arqileu Dokun. At Arqileu u bën 30 vite që kurse ju niset studimet. Si kujtoni vitet e para, vitet kur ishit këtu në seminar, kur nisi pedagogët, profesorët që vinin atë kohë? Janë kujtime shumë të paharruara, e cili ne në atë kohë ishim në një regjim unist. E shikoshim në një sy jo të mirë nga disa njerëz, nuk e themi nga tërë, por nga disa njerëz, që çfarë bëni ju, ku vini ju, ku shkoni ju, se ishte fillimi. Mi por ne kishim dhe një thirrje të fortë nga zemra jonë, nga Perëndia, të cilët duhet që ta vazhdonim rrugën tonë drejt Perëndisë. Edhe kështu u bë. Filluam seminarin. Na prun aty, morëm, na kërkuan në deklarat nga ne gruas, nga këshilli popullor, nga fshati, nga prokuroria, e shumë, e ca gjera tjera kështu, të cilat i mblodhëm edhe u paraqitim në shkollë. Vazhduam shkollën aty. Profesorët ishin, si që kemi thënë, edhe dijet, kishe grekë, rusë, edhe shumë të tjerë që kishte, pak shumë, vetëm dy shqiptarë ishte, Papa Pavli edhe Dimitër Beduli. Këta ishin aty. Edhe vazhdojnim seminarin aty me shumë, do më thënë, me ekonomi shumë të dobët, nuk ishim. Kryepiskopi në pati shikuar, në pati dhe ndima, në pati edhe një rrogë, diçka mojore që i jepte, e përballonim atë tonë, sepse edhe kisha në atë kohë ishte në hallin e vet, si punë atë. Vazhdojmë seminarin aty, vazhdoj shkolla, mbaruam vite me radhë, që mbaruam 3 vjetë shkollë, e dolëm ne që jemi sot, që të punojmë. Atë Arqileu, ju ndërmorët këtë rrugë, këtë udhëtim 30 vjetë më përpara. Si ndjeni kur shkoni që shërbeni në kishën e Shën Nikollës dhe ku kujtoni dhe vitet pas edhe vitet që do të vinë? Po, është rënqese që kur na kujtojnë të gjitha këto gjërat. Unë plus kësaj, në fillim sa po marova seminari, jam veshur dhijak në Patos. E kam shërbyer në Patos dhijak, pastaj u bëra dhe prifës atje, që nga Patozi na thirrri kryepiskopi në Tiranë. Edhe më thirrri mua Papa Konstantini dhe atë Ilia prifti Fierit, që na thirrën atje. Edhe na caktuan vendet, më tha do vish do punosh në mënasinë Ardenicës. Se Papa Ilia shkoi në kishën e Fierit, Ilia Bita shkoi në kishën e Fierit. Edhe vazhduam, punuam atje ca ko, pastaj u trasëroa, jam në kishën e shkollit Vanaj, cili ndodhem sot atje. Po janë rrëqesa që kur kujtohen gjërat e kaluara të asaj kohe. Sot At Arqileu, ashtu sikur se edhe ju ndërmorë këtë hap të guximshëm të jetës suaj, çfarë mund t'i këshilloni dhe mund t'i nxisni edhe brezat e rinj që të vinë dhe të kontribuojnë dhe të marrin edhe këtë udhë ashtu si dhe juve të bëhen klerik të kishës për t'i shërbyer kishës dhe besimtarve edhe në të ardhmen? Po. Jemi munduar edhe me rinin e fshatrave, jo të fshatit që kemi që jemi aty, po edhe të fshatrat tjera që kemi rreth rrotull. Edhe kemi mbledhur rini deri diku, jo për katekizëm jo kështu. Ja kemi shpeguar edhe këtë punë, mi pa ta nuk rrinë, ikin nja shtetit, vazhdojnë si që ka vazhdoj dhe shkolla tu në Shëna Vlas, kemi shumë njerës që ka nikur jashtë, por gjithmonë thirrja jonë ka qenë që të punojmë sa më shumë për kishat edhe besimin tonë ortodoksë.